Nisë në Kosovë të dashur shikues, një konferencë shumë e veçantë me një teme e cila është në interes, bëhet fjalë për konferencën Sfidat e përditshme në psikiatri. Dhe në studion e Mirëmëngjes Kosovë kemi të ftuar tre mysafir të cilët kanë ardhur nga Zvicra. Kemi doktor Markus Kosel, është psikiatër, pastaj me ne është edhe Visar Qusaj, është zëvendës drejtori i kujdesit primar në Spitalin Universitar të Gjenevës. Së bashku me ta është edhe doktor Javier Bartolomej, është psikoanalist. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Si thotë mirëmëngjesi francisht, e kam mësuar në shkollë po marr. Bonjour. Ah, bonjour. Ah, do të thonë është e përgjithshme, po. Përgjithshme. Përshëndetje, po. Ah, në fakt e tham më herët, po na lidhet shumë ai muhabeti që e bëm më herët Delfin, kur tham që shqiptarët duhet më ndihmu shqiptarët. E se kishim fjalën për një pianiste që është e suksesshme tash, duket se po i ndihmon ato të tjerëve që të ngjisin. Si më thonë, edhe ato maja që ajo dikur në për cilat ka kalu ajo dikur, pra... Ose fushat, e? Ose fushat, po pra, kështu që e kemi shqiptarë tashme fatmirësisht në gjitha fushat edhe një dëshmijësht edhe kjo ajuja që ju kemi në studio që tash vini dhe bashkëpunoni edhe me institucion vendore edhe plus e silni këtë përvoj ndërkomtare për cilën ne kemi shumë nevoj. Po flasim për konferencën, që është një konferencë që bëhat sot Prishtinë me temë shumë interesante e përmendi Delfina, pra sfidat e përditshme në psikiatri dhe jemi sigur që ka shumë sfidat në gjithë thamdej. Përditshme? Ja, përditshme dhe ku do qoftë, të më thëmë. Andoni pak të tema, cilë është qëllimi edhe pse keni zhjellë këtë temë për këtë edicion? Qëllimi kësaj konference ka dy akse, ardhja jonë në Kosovë ka dy akse, aksin kryesor është konferenca, sfidat e përditshme në psikiatri, edhe në nënshkrimi i konventës bashkëpunimit ndërmjet Spitalit Universitar të Gjenevës dhe QKUK-s, sidomos klinikës psikiatrike, në shkëmbim të edukimit vazhdueshëm edhe shkëmbime profesionale ku profesional nga atje vinë këtu, nga këtu natyrisht atje për specializime. E sidomos të fushën e mjekësisë dhe infermierisë. Pyeti për të dy, kur e morën ftesën, si ju duk për me ardhë në një vend si që është Kosova dhe sa ishin ata të gatshëm për të dhënë kontributin e tyre në Kosovë? Visari ka kolega, po jo, po në një dhjetë bashkë, po në një spital, në dhjetë një departament, natyrisht. Comment est-ce que vous avez réagi quand vous avez reçu l'invitation pour venir ici au Kosovo? Ah bon, on était très contents, on était très, très heureux de pouvoir accueillir, enfin rencontrer des collègues de ce pays, comprendre aussi comment les soins psychiatriques étaient organisés ici au Kosovo. On a été très très bien accueillis et on s'est réjouis de pouvoir aussi partager nos expériences respectives de collègues psychiatres. Kemi qenë shumë të ndëruar dhe shumë të lumtur të të marrim pjesë edhe gjatë pjesëmarrjes këtu edhe për pjesëmarrje. Për pjesëmarrje këtu, naturisht, për këthimi pak e vështirë, edhe pësa është i lehet, naturisht. Po, në kanë pritur mjaftë mirë, e para, dyta, për ne është interesant të tashojmë dhe si organizohë psikiatria e përgjithshme këtu në Kosovë edhe në krasim me psikiatrin tonë në Gjenevë. Okej. Kanë orë që sa, visarve që kështu si shtes, që sa jeni këtu? Dje, në gjesë. Pak paske pasë në simë. Jemi pritur nga kryetari Elvira Zizi i qendrës universitarë, përse të mos i kërspitalive të Kosovës, përndaj në klinikën e psikiatrisë, në forenzikë, dhe tani kemi vizituar edhe spitalin American Brain, që është mes Prishtinës dhe Felizajt për adiktologi. Ta question, quand tu as été, quand on t'a invité au Kosovo, comment as-tu réagi? Moi, j'ai trouvé que c'était une très belle initiative. Ce n'est pas la première fois que je vais voir dans un autre pays un peu comment établi le système de soins de santé mentale. Et puis, ça, c'est toujours des interactions très intéressantes et puis qui nous apprennent beaucoup parce que ça remet aussi en question notre propre pratique. E njëtja përgjigje për thuajse, i lumë të mjaftë, për mua është iniciativë shumë e mirë. Nuk është tjera parë që u thojnë në shtetet e jashme për të qenë një strukturë psikiatrike dhe të shqitë si organizohet sistemi shëndetësor në shumicën e shtetetve. Cilat janë ato tema që do diskutohen në këtë konferencë? Quels sont les thèmes qui vont être discutés dans cette conférence? Alors, on va parler de nos zones d'activité, nos zones de compétences dans notre pratique quotidienne. Donc moi, je vais parler de psychiatrie transculturelle et de psychothérapie. Nous parlons de thématiques pertinentes sur la parcassine, dans cette vaste fonction de temps spécialisée, que doit faire par psychiatrie transculturelle. En me réjouissant de pouvoir interagir, partager, et comme disait mon collègue, aussi ces échanges sont très importants pour que nous, on puisse continuer à progresser dans nos pratiques. Bashkëpunimi, shkëmbimi i përvojave, shkëmbimi edhe i mendimeve
ne produisent ne fouche une spécialité. Nous aussi, on va apprendre des choses. Et nous, on est dans une discussion nga këtu. Ja, dhe Cecilia, për voj, në fakt, është e tillë. Në fakt, pëndonimi edhe në shtatë të diçka nuk e di, nëse është në gjithë botë, po ju ma thoni, se në vendin tonë, për shumë dhe në vendet e Balkanit në përgjithësi, shumë vonë ka nisur, si me thonë, ka qenë paka shumë si tem tabu, këto temat që kanë të bëjnë me psikiatrinë në përgjithësi, nuk janë diskutuar shumë, kanë bëjt brenda familjes, eventualisht, dhe me thonë, brenda institucioneve shëndetësore, se dhe shumë ndryshe, flitet shumë haptas, ka shumë shumë profesionist, edhe flitet edhe në media, gjithandej ka organizime të ndryshme. Pra, si e shihni këtë, edhe ndodh, si më thonë, bota ndoshta, si më perëndimori ka kalu, ka herë këto çështje, këto sfida, apo jo? Në jetën pikë si këtu. Apo, ha? Natyrisht, stigmatizimi është pjesë. A stigma është, gjithandej? Në përgjithësi e psikiatrisë, veçanti, edhe në shoqëri, po edhe në sistemet spitalore. Po, bëj përkthimin e pyetjes, doktor Kuzeli, që ka mundësi, Il dit ici au Kosovo et ailleurs aussi certainement, la stigmatisation existe, la psychiatrie reste un domaine de stigmatisation. Chez nous, la plupart du temps, c'est resté un peu dans les familles, mais comment est-ce que vous voyez êtes-vous plus avancé en Occident que nous ici? Entre autres, en substance, c'est cette question-là. Disons, le problème de stigmatisation, il est présent partout, ça c'est sûr. Et puis, moi, je travaille dans un domaine particulièrement susceptible, disons, pour la stigmatisation, et ça, c'est le domaine du handicap intellectuel. Des personnes avec retard mental, avec trouble du spectre de l'autisme, qui sont souvent écartées, même au sein de la psychiatrie. Et c'est aussi quelque chose qui m'intéresse particulièrement de voir comment ça se fait ici au Kosovo. Une substance prodigieuse, parce que c'est une mienne pour que je suis encore amateur pour savoir spécialiste et je suis un autisme, je suis un mendor. Quand il y a une pièce et psychiatrie, encore je suis stigmatisé par la psychiatrie à tiède, je suis un mendor ou un neurose en prodigie. E këtë problematikë kemi në gjithë botën, gjithmonë jemi akoma stigmatizuar për arsye të rëndësitë së smundjes apo të lindjes së smundjes. Cilat janë ato, për ju e Visar, pyetja, ato praktikat që ju i bëni në kujdesin primar në Spitalin Universitar të Gjenevës, dhe si mund ato të jetësohen në Kosovë shumë shpejt? Praktikat janë përthuajse të njëta, nuk ka dyshim se QKU-ja, e sidomos klinika psikiatrisë, ka gjithë të njëtat praktika si ne. Natyrisht është trajtimi i gjendjes akute, crisis ose krizë e pacientit, ku fillimisht stabilizohet kriza, pastaj vazhdon me terapi individuale apo grupore, rehabilitimi i personave, gjatë spitalizimit, po edhe në qendra ambulatore, pastaj edhe psikosociale. Do të thonë është një përcjellje vazhdueshme kohore, mos zgjatet me javë, me muaj, me vite, derisa të stabilizohet gjendja një personi. Do të jemi në hap me kohën? Natyrisht. Me stafin, apo natyrisht sa thjesht për thu, se ne mendojmë këtë ndryshe. Së të mos për infrastrukturën. Së të mos të ajo, se më një përshtypje që thatë keni ardhë pak a shumë edhe me i po kushtet në cilat punot, edhe pak keni pas mundësi se jeni veç prej dje. Mësafirë, ju keni qenë në majhërët. Po thëshet njëta, ne në Zvicër kemi ndoshta ma shumë mundësi, se kemi marrë të i për lek, po një uri teorikisht edhe praktikisht. E la kemi përmësuar mjaftë nga kolegët tonë kosovarë këtu, cilit kanë edhe një uri, po edhe implikim në praktikë përditshme për të ofruar kurimes edhe mjekime sa më të mira në të popullatës së smurë dhe psikiatrisë. Nëse mundet të edhe Markus, po më interesan se si ka po pak, cilit do që mundet, po në tytë nështë, me nga të regu për kushtet që i kam po edhe, si thonë, Nous dire ce que tu peux leur dire par rapport aux conditions que tu as vues hier et comparer avec les nôtres. Alors, j'étais frappé déjà par l'investissement et le concernement des équipes soignantes. Comme tu as choumi et impressionné en gars, impliquimi de Përfshirja i personelit mjekësor për pacientë. J'ai senti un véritable attachement au sens de leur profession. E kam parë një lidhje shumë të rëndësishme të sensit të profesionit tyre. Et on a rencontré des équipes, on a rencontré des patients aussi. Kemi takuar edhe ekipët, po dhe pacientët. On a été très bien accueillis, il y avait une ambiance comme ça chaleureuse, je trouvais, dans les unités.
ka qenë një moment shumë i mirë dhe i këndshëm i raportit pacient mjek e infirmier. Certains patients qui parlaient français sont venus nous parler aussi un petit peu. Kishte edhe pacient që flisin frangjisht kanë na kontaktuar dhe folën kemi biseduar me ta. Après on voit qu'on est dans un processus de croissance accélérée, on voit que le dispositif de psychiatrie s'installe très vite dans le pays. Po shihet diçka është shpejt, është duke shkuar shumë shpejt, po shihet çka procesi i instalimit të psikiatrisë është në rritje dhe rritje të shpejtë. Et qu'il y a des décisions qui doivent être prises rapidement. Ka nevojë të vendimet më marr shpejt. Ce qui sont pas forcément faciles et puis on voit qu'il y a une certaine encore un questionnement sur comment répartir les moyens à disposition. Është edhe është një pyetje tjetër që po shihet atë çka punti është mundësitë e ndarjes të lekut në përgjithësi të fondeve ku edhe për cilin. Par contre, on a par exemple été assez impressionné par la qualité des locaux de l'unité de psychiatrie forensique. Impressionnuar nga gjendja e lokaleve të psikiatrisë forensike. Et de la conceptualisation des soins. Edhe të konceptit të kurimeve në përgjithësi. Unë shtoja diçka është në fazë përfundimtare dhe ligji për shëndetësi mendore këtu në Kosovë, ku do flitet edhe do nënshkruhet si mbasa doktor Kurim Meta, që është deputet mos gabosha në parlament. Jemi në fazën përfundimtare ku ka Kosova është avancuar me një ligj ku i merr të gjitha përvojat e shteteve perëndimore dhe krijon një ligj i cili do i mëson më tepër personalit shëndetësor çasjen kurimit në mjekime. Është parë de la loi qui est en train d'être faite ici ce matin, nous a dit hier. Docteur Marcus, déjà, je t'ai dit ce qu'on devait dire. Tu voulais intervenir sur cette question-là? Oui, on peut aussi dire que au niveau volonté, au niveau de la direction du centre universitaire et aussi du département de psychiatrie, on voit cette volonté d'aller de l'avant et de collaboration. Et c'est particulièrement important aussi en psychiatrie de collaborer, d'échanger des idées pour ne pas commencer à avoir des approches peut-être trop particulières. Ndjenja veçantë dje u shikë se edhe kryetari i përgjithshëm i sistemit shëndetësor kosovar, por edhe drejtori i ÇKUK-s klinikë psikiatrike forenzike shihet një bashkëpunim i veçantë mes tyre. E ideja ky bashkëpunim të sa më i qartë të mos ketë praktika të veçanta e të ndryshme, po të jetë diçka më globale dhe më e qartë dhe më e pastër. Okay. Një pyetje për doktorat, tash kur keni disa vite me siguri përvojë në këtë profesion edhe a keni mendu ndonjëherë që ka qenë specializimi i duhur që ju keni bërë dhe sa sfidues është puna e psikiatrit? Sa më vrasi për sfidat e përditshme, a? Në psikiatri. Sikur se cila. Është edhe temë. Sfide jetës. Sfide jetës, po, është edhe temë. La question pour vous, médecin, c'est est-ce que dans votre parcours, quand vous avez décidé de vous spécialiser, est-ce que vous vous posez des questions si vous avez fait votre bon choix? Très bonne question. Petit et mieux. Non, que je ne sais pas ce qu'on m'a dit. Alors pour moi, c'était dès l'adolescence, c'était plus ou moins clair que je voulais faire un travail avec le cerveau. Finalement, je me suis orienté vers la psychiatrie et puis je ne regrette pas du tout ce choix parce que c'est, à mon avis, un domaine de la médecine vraiment très intéressant parce que c'est peut-être un des derniers domaines cliniques. Et puis, au niveau recherche, au niveau, disons, accroissement de la connaissance, c'est un domaine très intéressant où il reste encore énormément de choses à découvrir. Nga adoleshenca, kam qenë i prirë i kësaj pune, ku ideja ime ishte i vendosur për tërësisht të punoj me trurin. E psikiatria ofron mundësi të lartë dhe të madhe për studimin e trurit. A deri tash, nuk i ka bërë pyetjeve të vetit, a ka pos zgjedhur një duhur natyrisht. Ka pos zgjedhur një duhur natyrisht. Përfshi punë, s'ke edhe kumë në duhur. Kërësisht, akoma edhe tash, është në përqimi këtë punë dhe në këtë fushë të psikiatrisë, dhe diqka që është përmë të abstrakt. Edhe është jashtë zakonisht mirë, për në eksesi një profesion që ka të bëjmë me mjekësin, sfidu se po se po, po edhe mandi fakti që te indi më ndikuj me dalë për një situatë edhe po më në është një satisfakcion i jashtë zakonshëm, që e marë. Po nuk patë satisfakcion për unë në rohë. Në se cilën, absolutisht, ajo është 100%. Moi, j'avais pas du tout l'idée de devenir psychiatre.
Est-ce qu'on passe par l'idée peut-être J'étais parti dans une idée d'être un médecin généraliste, et puis c'est le hasard qui m'a conduit à travailler en psychiatrie par ricochet. Ka qenë i përkushtuar të punon në mjekësi të përgjithshme, me një moment me i lak e ka marrë psikiatria. Et puis j'étais assez fasciné par la possibilité de rencontre avec le patient qu'offrait la psychiatrie. Kam qenë gjithmonë impresionuar me takimin që kam pasur në psikiatri me pacientë. Une rencontre, il y a des patients que je suis depuis plus de 10 ans. Ka pacientë që kam qenë 10 vite. Donc il y a une relation forte qui peut s'établir. Et ça, ça n'a pas de prix. Kjo nuk ka çmim. Ja, absolutisht, e vërtet atë e thamë edhe më herët. Si të muzektori si psikoanalist që është? Po, psikoanalist është... Psikiatr dhe psikoanalist. A, psikiatr dhe psikoanalist, oke. E Kosolo është psikiatr? Psikiatr, po. A, psikiatr. Për psikoanalist ndoshtë anë ka bo diri ta është pak. Jo, të shumë ka analizu të rësisht. A, në janë, e bërë raportin ma vonë, dhëtë. Oke. Kënisa analize i komplet mundu, apër ka raport komplet. Oke. Çfarë sikletit ka shumë? Diagnostifikimin përgjithsi, çrregullimet, këtë rësisht. I'm waiting for the results. Oke, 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 me too. Ja këthejnë mbrapa. Oke. Në fakt, aflasin, titulli konferences është sfida përditshme në psikiatri, dhe në fakt, ka sfida se cili profesioni ka ato... Përditshmeria është sfida në psikiatri. Përditshmeria është sfida, absolutisht, po... Nëse ndonim ato boshti kryesore, ose temat kryesore që janë, ose sfidat kryesore, që janë si sfida, edhe që janë si nështë probleme pak a shumë, cilat janë ato? Edhe që janë globale, së të në specifika. Doktori pak ma herët është takimin e për pacientin, qëndrimi me pacientin, ndëgjimi pacientit, pacientit e pacientit. Naturisht anamneza, po takimi me person, unë flasë me ty, për shohë që ka bëmë këshurë e për më shë. E këto raportet përdiqme për pacient janë elementet të fortat njërzore që ka një person me elimit shpirtit, ka nevoj ndëgjim, ka nevoj përcjale, ka nevoj ndërshmëri. Empati. Empati. E kjo është përcjale e përdiqme, ndoshtë ta tretmani mjekësore, ose me medikamentën përgjësi, ndimojnë në ulljen e dhimbjes, po përcjalja nga personeri mjekësor, në përgjësi është ajo boshti kryesori i kurimit dhe mjekimit të pacientit në përdiqmeri. Edhe që duhet a kjetë parasysh se cili profesionet shëndetësor, ose që ju që thatë edhe vetë më erët, nëse se bërë me qefat punë, leje për një tjetër. Ndro. Ndroje më se në qoma së vetën asë tjetër. Po bërë është dhënusë, me një mjërë. E, vërti. Përse për këtë trajtimit, po më interesan, me qenë se keni qenë shumë jo gjatë këto, ndoshta s'keni pas mundësi edhe me ullëm të u shumë, por me siguri gjatë konferences do të kuptoni edhe me tepër, por me siguri është njëti trajtim që bëtë edhe këtu dhe atje. Si protokoll, a? Si protokoll, si trajtim, edhim që edhe medikamentet janë pak sa... Të nevojshme, me një moment. Nevojshme, por që janë kogja me efekte kështu. Natërish, ka efekte sekundare, po ansore. Sikur se gjitha. E për këthej... Po, po. Për gjenë mjekëtë, est-ce que vous pouvez nous dire un peu sur les modes thérapeutiques que vous utilisez, les protocoles thérapeutiques que vous utilisez en psychiatrie? Il y a les médicaments qui ont des effets secondaires, mais qu'est-ce qu'on préconise davantage? Alors, c'est une question complexe. Disons que dans la dénomination du traitement, on inclut bien sûr effectivement les traitements médicamenteux. Mais les traitements médicamenteux. Et également, en même temps, les traitements psychothérapeutiques. Traitement psychothérapeutique. Et également, je dirais, dans un troisième volet, le lien à la réalité du patient. L'aide sociale, l'aide à pouvoir rétablir une personne sociale. Donc l'accès aux ressources, etc. C'est ces trois volets-là se retrouvent souvent dans les soins qu'on apporte. Donc on a une approche assez holistique. Et lié à mes patients. Ajo është suksesi i plotë, dhe dhe në aso mund të konsideruat. Edhe afat gjatë. Afat gjatë, po, normalisht, konsistenca. Po, nëse të në doktor? Peut-être il y a encore deux autres éléments, notamment aussi dans mon domaine du handicap, qui est très important, c'est le travail d'équipe. On travaille avec l'équipe pluriprofessionnelle, les psychologues, les infirmiers, les assistants sociaux, les éducateurs. Fushën e psikiatrisë, përse dhe mos fushën spécialistike të doktorit. Rënësisme është dhe puna ekipore.
kemi ekipe infirmier, mjek, ergoterapeut, psikolog. Bashkëpunimi i bashkëpunimi përgjithshëm. Bashkëpunimi edhe po edhe mbledhja e forcave të përgjithshme për me një aks, me një drejtim. Je pourrais peut-être juste rajouter que les familles des patients sont des partenaires très importants. Rëndësishme është partneria e familjes. Parce qu'elles ont pjesëmarrja e familjes në proces. Elles ont une expertise, elles ont une connaissance. Expertise gagne une théorie de pas patient sur nous avec le patient, ils le connaissent, elles connaissent les signes précurseurs d'une crise. Donc on travaille aussi beaucoup avec les familles parce qu'elles ont un savoir que nous on n'a pas. Gjendin e pacientët, po edhe plus elementet cilat janë para krizës, por para ndarjes. Se familja një mas mirë, se janë aty mas shumë ti. Po të shohë diçka si mirë. Po, diçka si kjero, si pa disponim. Fakta, flasim edhe për diçka se në këto, në shta muajt e fundit, vite tash u bë, në dhe vite pas pandemis, kemi nisë në gjithë botën, më duhet, ka nisë shumë me folë për shëndetin mendorë, në përgjithësi, edhe me arsye, se edhe ndikime, se përmi që ne që kemi kaluar, se më thonë, Covidin, kemi pas edhe disa efekte, duke që kam bërë punë me dhe aty. Zefe post-Covid, di, pa mal dhe tonë, më nalë sëtimon, këllë sëtimon talë va... Ato kalet një bëzuan augment. Edhe sa të më interesan të azëm, a e kemi një përgjigje cili është eventualisht dëmi pasoja që i ka shkaktu pandemijës të këshëndetit me ndurë njërësve? Du riskë, me surtout l'impact du Covid sur la santé mentale. Est-ce qu'on a quelques réponses? Mais disons, d'une manière générale, on peut dire que s'il y a un facteur de stress qui met tout le système sous pression, il y a les personnes, disons, les plus vulnérables qui vont... montrer les symptômes, les décompensations les plus importantes. Et dans la grande majorité, je crois qu'effectivement, le stress déjà au travail, notamment aussi des équipes de soins, mais un peu partout, ça stress est vraiment... Dès le pack Mathel, donc deux éléments qui stressent une personne qui a passé à psychologique et précise, mais à tout chiffre. Il y a une personne qui dit e përjeton krizën, po edhe në për ekipe dhe në familje, një element stresant krijon probleme shëndetësore, për sidomos të personat që ka jenë me vulnerable, të mos këshpru dhe të hadyrësa, që ka jenë matë prekshëm. Aha, oke. Mandjeshëm. Et puis, si je peux juste rajouter par rapport à la stigmatisation, il y a quand même quelques patients qui m'ont dit que durant la période Covid, ils se sentaient comme les autres parce que plus personne ne pouvait aller dehors. Parce que souvent, les personnes se retirent. Et puis, c'est marre de patients avec des maladies psychiques, mais au moment, ils ont des individus qui tiennent, ils disent, est-ce qu'il n'y a pas de médecins qui sont en bureau? Ah, super, bon. Ils ont des moments très longs, ça. Relax. Barabarsie. C'est une idée, moi. Mirshum. A tu t'y kemi prapë? Pal? A do t'ju kemi prapë konferencë? Naturisht. A kam qenë përgjithshme si përgjithshme ambicjet në konferencë? Sfida është të përgjithshme, konferencët janë të përhershme. Në të rrasë që se të premë të njësër mëngjes të të nëshkruat nga pisa kosovare konventa e bashkëpunimit, pas konventën të bashkëpunimit, me Kosovë bashkëpunim që 3 vite, nga vitit 2019. Me spitalin ku jeni? Me spitalin universitar, me QKU kënë, që dhe mund të fushën e adiktologjisë, të ashtë psikiatrisë, e të edukimit vazhdushëm, ku është personeli shëndetësor, po nuk pat edukimit vazhdushëm, hargjohet, njeri ju hargjohet, hani bjerë motivimi, interesi për këtë profesion. E tash që se në shkuat konventa, në shkuat dhe në Kosovë, të fillon një bashkëpunim pak ma formal, ku shkëmbimet në edukimin e vazhdushëm, në shkëmbimin e përvojave, po sidomos në shkëmbimin e personave, ideja është të vini specializant në fushën e psikiatrisë, të adiktologjisë në Gjenevë, gjdo vit ka 2-3 mjek, ose gjdo 2 vite ka 2-3 mjek, më dyrë që të marrë në eksperiencët tona atje, e të kthejë në Kosovë të binë në diqka tjetër për gjallërimin e këti profesionin. Në isë dhe ju nga atje këtu, të shojnë qështë është me punu kështu? E, ideja. Edhe në këtë formë, naturisht, po në këtë masë shumë të në formën edukimit vazhdushëm. Për specializime, existën platformat të teknikë që ma gjatë se në Kosovë, dhe më thëmë, do përfidhon të këtë fushë. Ideja është këto dy akse bashkëpunime në fushën edukimit edhe në specializime. Një falë në drejmë shumë për Vesarë të duaj. Veqë, a kam të gjuhë, a e aktor, Vesarë, a është hobi, qa... Të lujtë jam qëtu. A, të lujtë? A, Vesarë,
Je suis de pas vite pour acteur et meilleur impact de culture. Apo? Për me mos më humb kohë. Relax okay. Pak. Si relax. Me projekte shqiptare atje apo skuadrë? Kanë qenë shqiptare tash të përgjithshme, francezë. Ne i bëm një jetë në Zvicër. Aha. Jemi bëm më zvicran se zvicran të tjerë. Po, kur të shish. Hajde flasim një ditë tjetër dhe ju njohim pak më nga afër edhe ju. Që jemi këtu parë të i mirësallur jam me shumë gratë. Edhe te konferenca nuk e di se dikush tash po na shëh dhe i duket tema interesante, se po e shoh që janë të ftuar krejt profesionistët nga neuroshkenca, psikologjia, mjekësia familjare edhe infermieria gjithashtu. Pra, a ka vende ende të lira apo tashmë thjesht janë rezervuar ato vende? Simbas informatave që kam unë deri tash, janë 100 vende të rezervuara. Që do ketë shumë njerës natyrisht nuk do këthejrë në prapë, po 100 vende, sepse konferenca është dy fusha. Fusha e parë është edukimi vazhdueshëm, po ka edhe workshop pas dite, ku workshop do bëhen psikanalizë, psikofarmakologji, edhe në autizm. Markusi këtu prezent është specialist e autizmit, psikanalizë, edhe këtu nuk përshkjet para në kamerë dhe në studio, faleminderit, për mbrapa kamerë dhe kemi doktor Marie Besson, e cila do fletë për psikofarmakologi, ati anë është Beslinda Shabani, e cila do fletë për psikogjeriatri, ku tash për tash në Kosovë popullata është e re, po edhe 20 vite do plakët, e si të kërish do ketë nevoj edhe për kurime qërregullime dhe të shëndetit mendor të babalarë të tonë. Shpesoni jo. Shpesoni jo, po mirë që da kemi kujtesin. Do probleme kemi zbitës, sepse demografia është e lojt, ku ne jemi mbi 30% popullatës i kanë bjithë që ashtë 5 vjeta në Kosovë. 60% e popullatës jeni 30 vite, dhe 20 vite do përshërojtë Kosovë. Faleminderit shumë. Faleminderit që jeni.